Një seminar, luaj një seminar. Zonja dhe zotrin. Këtë këngë të mrekullueshme ja dedikoj princes Fionës dhe princ Shrekut. Ah, Fiona, princesha ime. A mund të kem deri në invalzimish? Like any hot-blooded woman, I have simply wanted an object to crave. But you're not alone. Shrek, kur më sa më të kërcesh? Fiona, zemër, e vetëm e gjë që di, është se dashuria është plot me të papritura. You're an angel, an unfortunate. Yippee! Jeveni di Eva! I abbi funza më shpejt saj feste! Gati ka të kundër! Shko! Ardhur dita që unë të takthejnë derin.